Lulzim Basha largohet nga drejtimi i Partisë Demokratike, reagon Josefina Topalli dhe thumbon me mesazhin. Lulzim Basha ka dhënë dorëheqjen nga posti kreu të Partisë Demokratike. Në deklaratën e tij, Basha u shpreh se është i vendosur që të ndihmojë në çdo mënyrë ringritjen dhe bashkimin e demokratëve, duke e qëndruar sërish deputet dhe pjesë e rëndësishme Partisë Demokratike. Lidhur me këtë vendim ka reaguar ish kryeparlamentarja Josefina Topalli. U ngri për së dyti, shkruan Topalli.